20 mogli se pa nije u diagnostikua mi smudje shumë agresive dhe shumë të rrëtë, si është me qëmi akute. Gjendja shumë kritike. Asa i rizikohet jeta gjdo moment, gjdo sekund. Kemi biseduar me një spital, në Bambi Gjezu në Itali, dhe kura shumë e lartë, është e pa përbalueshme për ne. Kushtojnë 106.000 euro dhe të shi në da. Nëse qëndrojmë këtu, është fatale për të gjitha një sakrificë mund të bëjmë dhe në ato moment. Rezulton edhe poshtë. Asë nuk dua të mendoj se është shumë e dhimshme për një nën të shpëtojmë Stefania. E kjo smundje ka që rëndë. Ju lutem ndihmoni, ju lutem të gjithëve me shpirtin e një nëne.